Drejt, nderuar shikues, sot në News 24 ju keni patur mundësi të ndiqni pretendimin e një tjetër qytetari, dhën kolegut Erion Skënda, i quajtur Andon Qako, i cili pohoi se ka dashur të hynte për t'i dhënë diçka, ushqim apo lëngje frutash tezës së tij, e cila ndodhej e shtruar në spitalin COVID-2, pra i njohur ndryshe si Shefqet Ndroqit dhe nuk është lejuar nga bluzat e bardha. Ai ka ngritur pretendimin se nëse dikush dëshiron të fusë brënda diçka, ushqim, apo lëngje të ndryshme, do duhet të paguaj për ta bërë këtë. Ka ngritur edhe një sër pretendimesh të tjera, por unë për të kuptuar se cila është realisht situata atje dhe për të marrë pse jo një reagim në lidhje me pretendimet e ngritura nga ky zotri në News 24, tani do të kem një komunikim të drejtë për drejtë me një prej mjekëve të këtij spitali, pra të spitalit COVID-2, zonjën Silva Bala. Zonja Bala, përshëndetje, faleminderit që pranuat kemi së bashku të komunikim. Nuk e di nëse ju e njihni personin në fjalë ose së paku tezën e këtij personi e cila ndodhet e shtruar në spitalin ku ju ushtroni profesionin tuaj. Ky zotri edhe njëherë kujtoj quhet Andon Qako dhe sot në News 24 ka treguar se ka dashur të fusë brënda në spital ushqim për tezën e tij, pasi pretendon se ushqimi në këtë spital është jo i mirë dhe nuk është lejuar për ta bërë këtë veprim, duke ngritur pretendimin se në rastet kur lejohet diçka e tillë, qytetarët paguajnë. Atëherë që në këtë moment mua më vjen keq që me punën e personelit shëndetësor të spitaleve COVID të luhet në këtë mënyrë, të sfumohet apo të shkelet puna e personelit i cili është në krye të detyrës 24 orë në 24 orë. Absolutisht nuk është e vërtet që ushqimet të cilët familjarët i dërgojnë pacientëve nuk u lejohet dhe u merret në sajtë vlerave monetare që ato mund të japin për të çuar deri në tek pacientët në dhomë. Absolutisht. Aty ka dy personel shëndetësor, pjesëmarrës të ekipit të spitalit, që në orare të përcaktuara me karroca marrin të gjithë ushqimet dhe veshmbathjet e pacientëve, të cilët i dërgojnë në dhomat përkatëse. Kjo nuk është e vërtet. Kjo është një gjë që të luash jo vetëm me punën e personelit, po të luash dhe me jetën e vetë të smurve, të familjarve që ato kanë të shtruar aty. Zonja Bala, një propagandë e tillë, një propagandë e tillë, një shkrim i tillë nuk i shërben askujt. Ky person, po nuk i shërben më shumë pacientëve. Më lejoni të sqaroj diçka për publikun, por edhe për ju. Ky person, i cili ka ngritur këtë pretendim dies, sepse teza e tij në fakt ndodhet e shtruar në infektiv, po ky person ka qenë vetë i shtruar në spitalin ku ju ushtroni profesionin tuaj, pra në spitalin COVID-2 dhe ka dalë nga spitali thot në datat 6 apo 7 dhjetor. Dhe pohon se ushqimi te COVID-2-shi është aspak i duhur. Ai thot përdor termin skandaloz dhe thot se është edhe i pamjaftueshëm. Ka patur raste pohon ai që më është dashur të marr ushqimin e një tjetër pacienti që ka preferuar të mos e marr dhe ka përdorur ai. Ngre këtë pretendim. Ushqimi për të sëmurët në spitale duhet të dini që bëhet me mjek dietolog. Sasia, karbohidratet, yndyrnat, proteinat, kaloria përcaktohen nga mjek dietolog dhe ushqimi është ushqimi i cili duhet të marrin pacientët në këto kushte, në këto kondicione. Ushqimi përmban të gjithë lëndët ushqimore të domosdoshme për këto pacient. Dhe absolutisht ky ushqim nuk është i pamjaftueshëm, por dhe nëse pacientët kanë pasur kërkesë për të pasur një ushqim shtesë, aty ka ushqim kaq të bollshëm saqë nuk i kursehet absolutisht asnjë sëmuri. Madje të sëmurët të cilët nuk ushqehen dot, ngrihen nga personeli shëndetësor dhe ushqehen për të marrë këtë ushqim. E kuptoj.
A mjafton personeli shëndetësor, zonja Bala, për të përballuar të gjithë fluksin e të sëmurëve që ndodhen të shtruar dhe i referohemi Covid-2-shit? Se ky qytetar ngre pretendimin për shembull që një infermier ka për detyrë të kujdeset për 13 të sëmurë dhe sipas ti kjo është e pa realizueshme edhe nuk mundet, njeriu vdes tot ai sa hapë mbyll syt. Nuk është e vërtetë. Absolutisht. Kjo gjë. Juve keni hyri, keni parë të spitale, jo vetëm News 24, apo disa media, dhe është parë se çfarë pune dhe çfarë shërbimi i bëhet këtyre të smurve. Nuk e di që ky smur, i cili është i shtruar me Covid, në kushtet e oksigenoterapisë, të arrit të konstatoj këto të dhëna, që një sanitar apo një infermiere ka 13 smurë. Një smur Covid i shtruar në spital, e kupton në çfarë kondicionesh është? Janë shkrime të cilat për mua janë shkrime të gënjeshtërta, janë shkrime të cilat bëhen me qëllim, janë mjekë dhe nuk dua absolutisht të ngrej dhe të aludoj opsionet të cilat ky person i jep në këtë kohë, kur në momentin ka dalë në dhjetor nga spitali dhe tashmë mbas 3-4 muajsh bëhet ky shkrim. Nuk është shkrim, por ju lutem, është deklarimi bërë në News 24 për kolegun Erion Skëndaj. Një denoncim. Ju lutem, a e mbani mend ju këtë pacient? A e mbani mend këtë person? Nëse s'jam e gabuar, ky është një person i cili ka qenë i shtuar në një nga klinikat e mia, po, në rajonin e 3A. Është një smur të cilit i është shërbyer. Është një smur i cili ka marrë mjekimin për COVID-19 dhe ka dalë vetë nga spitali. Kështesi nuk mund të dilte nga spitali nëse nuk do ishte në kondicione të mira. A ka patur ky person vetë pa pritur asnjë njeri? A ka patur ky person çrregullime psikologjike? A ka patur ky person në kohën që trajtohej tek ju? Nuk kam konstatuar në vizitat e përgjithshme që kam bërë element të çrregullimit psikologjik te ky pacient. Në spital ka psikologja shkon tek çdo të smur, madje ka shkuar dhe ke ky se shoh në denoncim, ka kaluar, nuk ka pasur shqetësime të nevojshme për të konsultuar me mjek psikiatër, nuk kam vënë re. Ky është një pacient i cili është trajtuar, ka përfunduar trajtimin, ka dalë nga spitali me gjithë dokumentacionin, ka një kartel e cila pasqyron sakt të gjithë trajtimin që ky pacient ka marrë, kështu që do kisha thënë nuk i bën mirë popullit kjo gjë në këto ditë, kur neve gjithë vëmendjen tonë duhet ta drejtojmë në shpëtimin e jetëve, sepse të gjithë këtë gjë e pson populli i cili mendon se në ato spitale nuk ipet shërbimi dhe nuk ipen të gjitha kondicionet që ka nevoj një pacient. Nuk është e vërtet. Aty shërbehen, ushqehen, pastrohen, madje këtë denoncim, neve mendojmë që ditën e hënë të bëjmë të procedojmë në prokurori dhe të merret prokuroria, të zgjidhi prokuroria këto mesazhe të gënjeshtërta që jepen për personelin shëndetësor dhe për shërbimin ndaj të sëmurëve. E qartë. Zonja Bala, mund të më thoni ju lutem cila është situata aktuale që keni në spitalin ku ju ushtroni profesionin tuaj, pra te Covid-2-shi ose Shefqet Ndroqi? Sa persona keni të shtruar? Sa persona keni në terapi intensive? Sa të intubuar? Aktualisht ka rreth 150 persona të shtruar. Situata është e menaxhueshme. Sanatoriumi në këto ditë nuk pret urgjencat e Tiranës, është Tirana ajo që sjell fluksin më të madh. Ka urgjencat e disa rrethëve të caktuara të Shqipërisë. Po, paraqiten grup mosha të ndryshme, paraqiten pacientë me gravitete të ndryshme. Ashtu siç janë paraqitur dhe janë thënë që të sëmurët që shtrohen në spital janë të sëmurët me COVID-19, të stadit të moderuar dhe të stadeve të rënda,
Janë të somur të cilët gjënde në përkujtesin shëndetësor, jo vetëm ditët e javës, por dhe ditët e pushimit të shtunave dhe të djelave, të somur që nuk i mungon absolutisht nga paketa mjekuse asnjë medikament, oksigenoterapi, medikamente antibiotik, medikamente të suportit, kështu që them që unë flasë për një situatë të menaxhueshme të COVID-19-s për spitalin tonë. Edhe njerë, ju lutem, sa persona keni të intubuar? Të intubuar nuk mund të them me saktësi, sepse unë jam mjekë e pavionit dhe të somurët ndryshojnë në reanimacion, nuk mund të flasë për shumë për të sakt për të gjë. Për këtë gjë është shefja e reanimacionit që ta thotë saktësisht, sepse hynë dhe mund të ekstubohen çdo ditë, situata është dinamike, kështu që saktësisht sot nuk mund ta jap shifrën e pacientëve të intubuar. Ju lutem, unë jam një pak telefonin në katër klinikat lart të sanatoriumit. E rregullojini ndërkohë pak telefonin se nuk po ju shohim dot më. Lëvizi telefoni, kamera. Okej, tani jemi në rregull. Keni sa shtretër të lirë keni, Zona Bala? Atëre të shtretër të lirë janë rreth 60 shtretër të lirë. Kapaciteti është 210 shtretër, janë 60 shtretër të lirë. 60 shtretër të lirë. A keni ndër të shtruarit ose ndër pacientët që ndodhen në një gjendje disi më të rëndë, le të themi, ndoshta në terapi intensive apo edhe të intubuar në moshë të re? Janë të gjithë grup moshat. Ka nga gjithë grup moshat. Mosha të reja, ka të ditëlindjes 80, ka të ditëlindjeve 70, por pjesën më të madhe të smurve e përbën mosha e tretë. E qartë. Gjatë natës, personeli mjekësor, Zona Bala, arrin të përballoj situatën? Personeli shëndetësor gjatë natës është i gjithë në punë dhe e përballon të gjithë punën e pacientëve. Një infermier, sa, për sa pacient kujdeset dhe mjeku gjithashtu, për sa pacient kujdeset? Për sa pacient kujdesen, po tani në këtë periudhë që normalisht kapaciteti i shtretërve në sanatorium nuk është në atë ngarkesë të madhe, pa? Mundet një infermiere të kujdeset për 5-6 të smurë. E qartë. Ju falenderoj për këtë komunikim të drejtë për drejtë që patëm dhe ju uroj punë të mbar juve dhe të gjithë bluzave të bardha. Faleminderit. Faleminderit. Publicitet, kthehemi pas pak.